Me rotullimin e tyre magnetizues, dervishët nga Damasku pushtuan filharmoninë e Parisit për të sjellë aty jo vetëm një spektakël të rrallë, por edhe një mesazh paqeje dhe dashamirësie për njëri tjetrin. Performanca ishte pjesë e eventit Fundjava për Sirin. Muzikantë dhe kërcimtarë rrëfyen se arti që bëjnë nuk përfshin vetëm teknika speciale, por edhe arritje në një gjendjeje e cila kultivon për cilin e një mesajji paqësor. Ajo që në ndaj me publikun është diçka më se natyrshme. Nuk ka veprim, nuk ka terma të sofistikuar, as ndonjë skenografi madhështore. Gjithë çfarë bëjmë këtu është në fakt një ritregim e asaj çfarë bëjmë në objektet e kultit. Kur rrotullojmë ne i përçmojmë botës një mesazh paqe, dashurie, bindje, pastërtie dhe transparence. Ne ndjejmë të gjitha këto gjatë performancës tonë dhe me gjestet që bëjmë, me atë mënyrë të thjeshtë ndër veprimi përpiqemi t'ja përcjellim këtë publikut. Kushdo që dëshiron ta ndjejë mund të vijë edhe të rrotullohet me mua. Rrotullimi i dervishëve është një formë meditimi, ndërkohë që janë fizikisht aktiv dhe përmes tij përpiqen të arrijnë burimin e perfeksionit apo kamalin.